Doja që të lexoja rezultatet e një studimi që sapo është publikuar. Studimi është publikuar nga South China Morning Post. Është realizuar nga disa shkencëtar kinez, pikërisht nga vendi ku dhe lindi koronavirusi, por studimi është shumë interesant sepse tregon që koronavirusi mund të qëndrojë në ajër për të paktën 30 minuta dhe të mbulojë një distancë prej 4.5 metrash në ambiente të mbyllura. Pra shumë më tepër se ajo distanca që ka qarkulluar sot, Për 2 1 metra. metër apo 2 metër. Nga ana tjetër, epidemiologët kinezë thonë se koronavirusi mund të qëndrojë për disa ditë në sipërfaqe, duke shtuar rrezikun e kontaminimit për ata që bien në kontakt. Në Dhe nga ana sipërfaqe, domethënë në sipërfaqe deri në tavolina gjë. 37 gradë, thonë që koronavirusi mund të mbijetojë deri në 2 apo 3 ditë në sipërfaqe xhami, në rroba, në letra dhe deri në 5 ditë tek jashtëqitjet apo tek lëngjet trupore. Por ajo që thonë shkencëtarët kinezë, shmangni mjetet e transportit publik, avionët, autobusët, makinat, pasi studimi rezulton që është bërë Unë sot ke... duke ardhur ke ora njës pas autobusat plot. Unë nuk e di sa duhet bërë. Okej, në qo se ka në një vizim tjetër, ma kërko prap Jo, pjallë. ky ishte nënvizimi kryesor, por sepse sot kanë qarkulluar në rrjete informacione që thonin deri në 25 apo 26 gradë koronavirusi shkatrohet, rrini në diell, Unë nuk është dëgjova vërtet. deri në 20 dhe u gëzova. Nuk është vërtet. Kjo që tha